Dawson? Se, peci continuă să te. Prinqim, Clara. Mësë linë baban të pishun, alkoholi si bën mirë. Mirë, mirë. Alo? Alo? Familie Inxhinier Dinit? Ma jepni pak, ju lutem. Gori Koroshi e kërkon. Dini, Gori Koroshi të kërkon. Erdhem në fund, Si? Drejtë nga stacioni po më telefonon mua. Shiko se unë nuk e haktë, E po ashtu thuaj ne. I telefonova një vajze që quhet Vjollca, po jo nuk përgjigji. I iku mori çunit. Po ti tani do ta kesh do ditë në sy, mor djelosh. Ne me zi t'kemi pritur. Kush ne? Si kush ne? Drejtori ju në Razbar. A i dish më tha sot? Shoku Dini më tha, e solla të specialistin që kërkove. Tani ha, futin një prodhim ato fibra tuaja, se na vdiqit. E kështu ta dish dhe, kemi luftuar për ty qerrata. A shiko, pse nuk vjen gjithson dhe ti tek unë? I me shoqi më mbën sa shenja alarmi pas kagje. Ti e se nuk tërprojemi me ty. Ashtu? E po mirë atëherë si duash. Na dhe mirë, miru pafshi. Të dashur shok edhe shoqi. Në këtë gzim kolektiv për 30 vjetorin e krijimit të ndërmarrjes son Butrinti, unë ngritën shumë shëndetë. Por unë dua të ngrej edhe një. Ta pim këtë gotë për specialistët, për intelektualet tanë, për shokun Lano, drejtori drejtorisë në Dikaster, për kry inxhinjerin tim të dashur Alekon me cilin sa më shumë grindemi, aq më shumë duhemi. Për ata që kanë merituar me djersën e balit të ngrije në shkallën e kuadrove drejtuse. I paqi me nderë, balë lartë, ashtu si që do partije. Unë me fundë, ju të tjerët si pas dëshires. Me që ngritët për mua, unë do t'api me fund dhe ju fare pak shoku Baki. Si t'a kuptojmë këte shoku Lano? Me siguri këtu kanë gisht gëdari. Jo, jo. Jo, jo. Pa halë që unë nuk jam mësuar të bindem grave, si i bët. Atëhere mere si urdër nga Dikasteri, shoku të A shu thua t'jo inxhinjer? Po t'je t'jor birë që unë jam kalë pa fre, edhe Dikasterit duke bindem. Hajde pra, më bëftë mirë. Afroni pak. Edhe pak. Atë. Stop, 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 stop.
Ku e kam kry inxhinierit? Ja, ti, ti. Hajde, Aleko. Hajde, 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 hajde. Hajde, të dua. Hajde, të dua këtu në brigj, as kush të mos thotë se kemi kohë të tradita me njëri tjetrin. Ora! Ore, Gori, shoku i dashur i bangës, se një mëllano bledhën ti. Jo, të pash i parë në barë kur pëvalzoj, edhe ti më vure re, po më duket nuk më njohë. Jo, qikon mëndja dhe jo syri, po me cilën pëvalzojnja? Jam atë vajzën ati. Aha. Ty po të pretë. Letë presin, dikur ishim neve që prisnim. Më thaj, po vjen Tiranë. Po. E? Më gëzove, më gëzove o malë, do të adikim sonde e bashkë. Pst, mos e zgjatë është ti. Duke të mërzit. E po letë mërzitet, dikur ishim neve që mërziteshim. Për shokun e vjetër, unë do të shpronja dhe yllin e Tiranës. Dijo, më prek një minut. Ishte mbyllur, po për mua e hapën. Për para drejt tempullit beqarve. Lana, unë jam i lodhur, kam u thuar tardit. O, leri nazet, po ti e petani, mos ta e prisë gzimin e takimit, hajde, hajde, hajde. O, Nikol! Shhh, rirat. O, Nikol! O, shpirti poetik i portierve Tiranës, hape, o, hape! Hape, rire, ha? Ora, 12, Nikol, e po t'jove. Ba, hape, o, Nikol, se kemi ardhur me miqe me shoko, hape. Hajde, roje, nate, hajde. Se flenjë, po, zgjoj, zgjoj. Këndon, bandil, këndezi nga që vezi sonde, ha? A, majdja, mësë më si. O, Nikol! A, mërë, Nolano! Nikol, kë është shoku im i vjetër Gori. Kuadër me vlerë. Mizohën. Si e qështë? E kemi silë këtu në Tiranë, që të japë një shtytje të më tesh me punëve këtu në... Këtu në... Më falë një minutë. Unë Gori, ku vjen ti se unë e harova fare? E se do të në të gondësh. Prit, një minu, prit, prit. Po dalë, po dalë, orë dalë. Unë së të njohë me Nikolën një. Ky është Nikola. Poet, ishquar, popullar. Popullar. Hadë? Hadë. Ato vargjet. Ora 12 e natës, qak e quk të porta. I takojnë penës të ti. 12 e natës, të irdha të porta. Irdha të porta. Habe. Nuk e ndonjë qeles? Qeles? A, ti do një qeles? Iqë bëzë për i merak. Do të mësoj unë ty se si da gjesh qelsin. Qëpar? A të pra, qelsin që ti hapë të gjitha dyet. Qëketi, më ke modë? Pasi vajti kjo punë, eh? Gjerdi, asna e vardi dorë bëvare. Kush? Ato pra, që janë vajzat simpatike dhe babalarët e tyre. Mirë po ne kemi merituar me djerëzën e balit. Dhe ja tani e si o stegu, që po të duan nuk vavarun të orbën. Ja unë, Lano Bleta, ishë ekonomist modest në një rreth të largët. Që shua kësaj ti, Gori? Më zvol. Ishë më zvol. Nuk e di sekretin ti. Do rishë këtuz me mua edhe do të amëzosh. Hale, zvol. Jo, jemi djemë të zotën e të dy, Gori. Ta i qera ta e mborizot ishtë. E kanë merituar me djerëzën e balit.
A më munde son dhe mosh qera tha. Më munde. Nuk e kisha parë kur më herë kështu. Gjithmonë serioz dhe hierant. Nuk i ka hijen, nuk i ka. Njeriu sinqert i kanë hije të gjitha, pse? Po koha drejtor bre burr. A ke cigare? Po si. Faleminderit. Merr Nikol, merr. Merr. Po, mjaft. O Nikol. Dhanë janë tha që ai shoku i tij ka marr apartament. Sikur të vijon këtu prishet gjë. Po duhet bizedoj me përgjese një herë. Po të qojmë, qojmë. Jo, jam djali mbaru, Nikol. Edhe duhanin po e pi, e? Eh? A qërrata, a qërrata. Prishur mos qërrata. Pa, ha, pra. Pa shiko, pa shiko, po sa mbitet, e? Mos ki merak, këtu nuk më njojnë as makinat, as njerëzit, e? S'kan fare respekt për mua. Më njojnë mua? Leri, pastrej me laborator. Shpejti, more, do të naftojnë. I ngrojnë prapë, shokullano. A i solën projekt planet në nërmarit e rethëve? Të gjitha. I studiot? Një për një, bashkë me shokin vera. E së mendim keni? Po ja, shokja Vera thot se ka disa gjera që janë diskutushme. Disa plane janë më të vogla nga mundësit. Janë nërujtu rezerva, e më thejtë thashtë të dojo. Për shëmbull? Për shëmbull, nërmarja Butrin ti ka parashikuar një rritje prej 2.5% mbi realizimin e vitit që shko. Jo, për një ndërmarja që mban 5 nuk është pak. Po për mendimin e shokjes Vera është pak. Bile shumë pak. Ashtu, ha? Po jo thot se kemi të bëjmë një rast tipik të ruajtjes rezervave. Mirë, po ty që mendim ke? Qua ngro kafen? Ska gjem, për qenë dhe eftot. Unë them se kjo përputhet, është brënda mundësive. Mirë. I thuaj verës ti sjell planet në zyrën time. Urdhro. A, shoku Baki. Që shko telepati kështu? Unë më nëndorë projekt planin ndërmarje suaj, ju më merë një telefonin. Sa e thonë kujtoj qenin, bëj gati shkopin. Do më thënë në këtë rast të shkopi jeni ju. Jo, ne e themi ndryshe këtë proverb. Kujto mikun dhe bëj gati petanikun. Ashtu? Mirë, mirë, po vi me njerë. Miru pafshim. Vera, do të mblidhemi kur të kthehem. Mua më kërkuan komisionin e planit shtetit. Sa shpejt u stam punën? Akoma pa na dalë mirë, Vera. Kujtime të bukura. Disa poza nuk kanë dalë mirë, u mungon të drita e duhur. Po, nuk do ketë mundësi që... Tani, s'ka gjë që zbat. E kisha porositur për xhamin optik, kurse ai... Kush? Një shoku im që ishte jashtë shtetit. Po këto janë syza të ralla me fotoelement? Ersohen dhe zbardhen si pas dritës?
E di, për mua më duhen me numër tani. Merri ato që të pëlqejnë. Si pas shoqes vera, del se Baki Branisa ruan rezerva në plan për të qenë brënda. Jo, Baki, jo. Ndërmarja Butrinti. Si pasaj, Baki Branisa do në gjenje i shtetin. Dhe ju do të lejoni që kjo baltë të bjerë mi mua? Mose të pronin nuk gudë zonjeri të bëjnë sinuata tila për ju, nuk do të lejoj kur. Vec, ju do të kuptoni që drejtoria ime përgjigjet për të gjitha ndërmarit e Republikës. Aq më tepër, në tërë këte lumë. Çpon prish porojim në sjell më shumë më pak ujë. Ju jeni një ndërmarrje madhe dhe... Djali im, duhet ta dini se nga këto shifra në letër 2% më shumë më pak, për mua luhet karta e nderit ose e turpit. Jam nderuar dhe lavdëruar një jetë të tërë. Ta mbyll tani në fund me një njoll se lash ndërmarrjen në bisht, edhe pse? Sepse një turifysh ka ditë kjo, ngul këmb që ne pas kemi planifikuar me rezervë. Mos më shani varsi. Meri, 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 si jam për mua, që kur mi dhanë, me ndovat i fali aty. Faleminderit. Shikoni si turfullon këj miku. Nuk vënojmë, Jorio. Mos u bëj me rak se do t'a shpijem si dhëndër, si sultan do t'a shpijem. E presin të ratonuse. Ande. Shoku i Larnason? Ta. E po t'pike vi. Unë jam Daja Lushi, bën vaki, ma ke ndjeremi. Ky është Zenuni, vlaj Barës. Urdon, ullin, urdon. E unë do ullim se për të ndënjur janë. Pa Zenunin e presin. Kemi një mik atje poshtë që se pret puna. Muja për. Kemi marrë një demë racën në sukë dhe jemi për rrugë. Vënohet lanoja? Nuk e besoj. Ka u i gjërë të kukusit. Ta gjetëm strofën që rata ta gjetëm. Ti e gjetën se Zenuni nuk e gjente dot. E o si e kotë gjatë të arti. Jam mirë se në erdhe. Jam mirë se gjetëm. Hajde ulluni, rini ca. Bashki mani zajrete? E mo që i zbarë dhe më ti. A i shok ngushtë. Ore mirë mollët edhe rakim, për patatet që të rekin ti duen. A ma lafë. Ne me patate jemi rritur. Kushti me patate? Oh. Ty të kam hajtur Zenuni me qumë është dalandyshe. Për vete po. Ama për ty, që kur lajtat ka rgjuar qimet e kokës gjithë sa të mëzorin dritë. A dhe me këdaj unë pas kam të ndurderen? Jo, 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 jo. Po ti e i mëndjes, kjo ishti kraut. Gjithë sa dolen që se në tënde, të gjitha nga kjo Zenuni pati. Njera të mua në peto dajo se vlezër jemi, s'kemi gjithë ndarë. Jo, po që ta di, se kemi për këdhe lukur që të nëndëroj fisin. Më në të harrova, këte më dha doktoresha për ty. Doktoresha? E dhe flutra doktoresha jonë. A, ndi më smike e fshati. Po qëni? Qëtot? Pa dim dhe ne. Gjese edhe atë mbillu, që do t'ket në i të fshetë, zë mëndë.
Lano po gjetën nga to ilaçit që dërgove herën e fundit për nënën tënde, dërgove edhe një kur tjetër domosdoh, kampjuter edhe mjekun specialist të rrethit. Po vërtet, si është nëna? Fëmijët, ai i vogël. Se daja Lushis let marrë shasfrym. Mirë, mirë janë të gjithë. I ka marrë mallin për ty. Ai i vogël është rumullak si gjyle. Që do? Vaj ne i vunë një emër të shpifur, Skerdi. Sa për të tëmë, Zenuni nuk do të të mërzit. Po ti e burë duhet a dish. Reumatizma i ka kafshuar zemrën të flutur. Po nuk merr vesh flutura nga zemra o dajo pori. Merë si smerë. Bile kam frikë se asa janë e merë vesh më mirë. Ato i lache me zigjende, po unë do t'i gjej. Ju si e keni ndarë mandin. Do rini sënë? Jo, unë do shkoj. Po ti dajo. Ashtu u themë. Nesër të më shpjesht e doktori, pas nesër ngarkoj e shkoj. Shtu ka gjetë? E, hale pleqiria drëbar. Më mbaj atu i. Nuk u vizitove fare andajti? Ku të vizitove më? Te flutura? Oj, mëndje dhe kuj. S'ben nga lkolla këto punën dhe. Duhet rekomandim nga mjeku i rethi, duhet ohu. Se nuk i di këto gjatë. I di, i di. Me dy mëndje kisha kur e mora me vete, po. Thash një herë kush e di. Nesë, ka mundësi shkoj me zvëndës ministrin Librash. Të në kishë njoftuar në parë, ta mare mira, ta mare. Nëjës, rrët halim. Unë kam këmbi i kivi prapë. Po pëse ma merë për te është gjanëm? Jo, mos që është e lafë. Unë thash një rrugë e dy punë. Da kojtë e lanëm. Se shkon jeta. Në nda. Arrojmë. Një tjeta mund tjeta. Dale, ka që pejtë? Ta anim dark njerë. Kemi u të larkët. Gjota jo, e di si do të bëjmë? Ti do të shumë analizat atje. Do të mi dërgosh mua në letër, pastaj unë me një shokun tim që e interesant dhe i dajajt. E, druj i vjetër me këdhe një shumë. Preket për ishë mozija? Për ta, po ti esh një qytet me një farë pozita, mund të mbarosh çdo punë. Për ku po përgatit e shkëshurë? Me shërbim? More gori se nuk të kam pyetur, me se merës të një. Jemi një grup që përmeremi me eksperimentimin e futis e fibrave sintetike në industrin tekstile. Êshtë një teknologi krejt e re. Ja është do t'i porosit një makinerit? Jo, jo, do të shfrytëzojmë ato që i kemi për pambukën, për ndryshe do të në kushtonte shumë. Aha. Ja, dhe në marrë pas ke qenë, Olana. Shku, Konstantin. Pa, ja kemi një muaj që jemi bashkë dhe qdo natë kam pralizur vetëm unë. Slash histori me vajzat pa të reguar. Prihjeq. Unë s'kam patur peripecit atile. Po, jo fluturve e partë që në dërgonë letra nga fshati. Qështë? A, jo. Një histori e kodë. Ndjenjë kalimtare. Asja vlenta kujtosh. Plem tëni. Hey, Gori! Mira, ky është Gori, bashkëpunëtori i Mizelsh. Besap, kthehet nga shërbimi ditën e diel. Ore, Lori këto, po nuk na njohem me pinjollin e fundit familjes. Më falni, i fundit apo i para fundit? A, jo, tani e keni radhën ju, për nështë e përbani. Për Leri, ato se nuk i dihet. Dhe jo, do të më falni, po keni për burë një intelektual jashtë mode. Me 4 fëmijë dhe me projekte të reja. Përbashton provat. Shka, me plot të lash. Tilli këputet lek, duhet bëjmë prova me një regjim tjetër. Ashtu? Flasim nesër hollësisht. Mirupafshim. Mirupafshim. Mirë pashim, Gori, latë në e mirë. Ullë puq, hajtë e lënë.
Gori, nga ke humbur kështu? Me shërbim. Kam se ndrove lokal. Po dhe tot kështu si sonde do të ndroj. Harove që sonde është vetëm për çifte. A, po e djetë. A ty keni shokun tuaj, lam. Po, në mori mali, eh? Po që ti bësh shërbime? Ha, si vetë puna me ato fibrat e tua? Qka? Jo dhe që mirë se duhet. Jepi byrazer. Jepi se seksi dobet me zi po i pret. Apo jo, Klara? Po ti endes nga ke njohë. Që është dhe vërteta, unë ju njohë. Ju kemi në dhomë. Ua? Në një fotografi kolektive, të kuptohëm. Aha. Po edhe unë ama nuk besoj t'jema që i pa njohër për ju. E po ngrije, që pret? Zuar. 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 Të pse nuk ju ka treguar kjo ndonjë nga ato qyfyret tona të shkollës? Për shembull rastin e asaj nate kur bënim serenadë për dashnorin e një shokut dhe na usuli një dykane të vogël. Jo. Jo se që ta dini, derisa e vënë gjumë shokun drejtor të tilla histori i tregoj. Po ai? Çfarë? Ai u tregon ngjarje të tilla me serenadën. E ku kam histori të tilla unë ndërbardh? Edhe po të kesh patur nuk të gjendën këmbë ti. Dëgjoj kot me Jasmiza. Klarës ja kam shpjeguar thelbin tënd. Po, e cilin e që nga këtë thelb si pas ti? Serios në pun, po, pa karagjos në jetë. E po, ju faleminderit, kaluam një mbrëmje shumë të këndshme. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Si që shë, vate kjo punë. E pash. Që thua? Që të them për deri sa ty të pëlqen? Shumë. Vajza e Baki Branicës, apo jo? Po. Është një lidhje që u qëndroj të gjitha provave. Ku po na shpije kështë? Ja, sa të shikojmë pak të apartamentet e reja. Pse do të marrë shyri e këtu ti? Ndoshta. Sa i fshet që i emër njëri? Për emët piqen, pas taj vilen. Për ndryshat thartojnë gojnë. Ky moral vjen dhe për shokët? Këtë nuk e them për të kuptohet, po... Unë kam shumë të njohur, e mi distyre. Pa dyshim, ka egoist, ziliqar, intrigant. Edhe e di cili është sekreti mbrojtis për i tyre. Nuk e kam enduar ndë njëherë këti gjë. Sekreti është të mos u lësh kohë të thurin intrigën. Edhe kjo arjet kur i vë përbal fakteve të kryera. E që arkitekt që kemi, shiko që koridorit ngushta. Këtu të meret fryma. Asë nuk është respektuar fare tradita. Që tradit? Tradita populore e qardakve. Aha. Ja këj murë ndarës. Nuk të duket fare i kotë. Po të shtyje 2 metra më tuti, apsira e dhomës do t'ishte ta mama jo që duaj. Po të shtyje 2 metra më tuti, do të zvogloj dhoma e fqinjit. Punë e madhe. Përse u dashka që çdo gjë të jetë standard. Kur duhet të shtyhet ai shtyhet. Këto janë fshetat e ndërtimit. Këtu s'ke ku fut kokën. Ne vede për fletën? Jo, jo, asgjë. Jam në një kohë kur më zihen koka nga planet. Më shumë se kur po mendoj për stresën time, për dhomën e gjumit, lavatriqen, tapetin, frigoriferin, televizorin, linoleumin, për çdo gjë. Dhe të mendosh që më përpara asë që e qanja kokën fare. E, po kur të qëqurit nusja në vesh do menduar, nuk e qëbën? Nuk të duket egoiste kjo ndjenjë? Jo, pse? Bile është kret njerëzore. Çdo njeriu i përqen të jetoj në mënyrë komode. Ti e një shok që kupton njeriu. Ne të dy jemi një lloj. Vetëm se tëra ato sende që përmende nuk sigurohen dot në një ditë, apo jo? E pse jo? Sepse duan një thesë me para. A, parat. Gjendat ato, gjendat.
Ja ku zgjidh probleme ta kfar. Çfar? Vllanoja një shoku im, dëshiron të të një. Si të duash. Ah, pashiko, pashiko. Përparime të shpejta. Është një shoqja ime e institutit. Vetëm kaq. Vllano Lori Rëmuzet. Lara si jeni? Pse më keq kupton? Desha të pyesa ka emra, ka mbi emër. Vjollta Kurti. Gëzojmë. Po kthehemi nga puna tek pallati. Te pallati yt i ardhshëm? Po. Ç'dreqin e ndërtoni kaq larg? Po kemi institutin afër. A bëjmë një shëtitje? Po mirë. Ku do ta kaloni vitin e ri? Do të bëjmë një mbrëmje vallëzimi në institut. Sa i nati kam tullë mbrëmjesh. Po pse? Po sepse jo mungon intimiteti. Njerëzit shohin njëri tjetrin si janë veshur, sa do shpenzojnë. Janë mbrëmje përgjimtare. Kështu tha dhe një shkrimtar i uni dëgjuar. Pse nuk ndos kështu? Varet. Ka njerëz e njerëz. Po ju ku do ta kaloni? Në fshatin tim, dashur. Kemi vendosur të bëjmë një të papritur të këndshme, apo jo, Klara? Por ne ende nuk e kemi vendosur plotësisht. Po ja vendosim tani më njëherë. Jam nga fshati, unë mbyra zer, këndon gjeli aty. Po ju bëj një telegram, dalin të presin. Më datën 31 dilni dhe na prisni me dy kuajt e stacionit. Pik. E bëndohemi. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Kot e bërat i telegram. Kot? Kot pra qartë fola. A e kuptoj, ty të ste pozita si vajze posa fejuar. Po ne nuk e kemi shpallur ende fejesën. Do ta shpallim atë natë, ka më bukur. Do ta shpallim. Po këtu në Tiranë, në shtëpinë tonë. Babai tha se me baban do të flasoj. Jo. Dgjoj Klara, të lutem. Ti duhet më kuptosh edhe mua. Nëna ime është shumë e smur dhe un kam kohë që nuk e kam parë. Nuk se zënunit ka lindur, kemi plot arsye për të vajtur. Po mund t'i kalonim këtë rallë edhe me një telegram urimi. Klara, ti nuk mund ta përfituar sa mirë do të na presin. Nëna ime është shumë e dashur, përgjirohet për të gjithë. Po ç'rën si ka kjo? Klara. Gjeri sa i bënda? Jo, pse që dhe? Ne duhet pa kaliue, do dalin presim të lanën këtë treni. Se nuk vjen do të lanëja me këmba posi, pas da ju keni kalin tu. Më duke se vjen të si dytë. Ndë një shok? Ndë një shok, sigurisht. Dali si të sërë. Lori moj nën, ja te kam un. Sa ta zergjumi skerdin edhe. Po janë mirë sot venuse. Janë shumë mirë. Nina, nana, jo. Tu më njëtë, aty e ka. Papi sytë këtu. Nuk e shot do t'gjakum, ti e di. Po kur t'kem dhe kurun, kush do t'i therë dherë aty? Ohu, gjera herë. Sa minuta vonesë është?
Ka pre të zënu? Vëllan. Sikur, s'ma zurë syrin tre. E ku të shia në tërë të kalabalëg? Pa e gëzuar. Na të mirë. Dalim gjatë e ke këtesa e madhe. Që? Mund të vinë me ndonjë makinë. Mirë. Macho, po ikim ne. Natë në mirë. Natë në mirë, natë në mirë. Ai kalosh i gëzuar. Gëzuar e për shumë vjetë. Gëzuar. Meri kuajt. Lëre, shpjere nesër. Kali është i lodhur e duhet i jetë sa ta gjithë. Samarët dhe idhu nga i batonia sipër. Shtriu pak. Sot u lodhe shumë. S'ka gjë, se mirë jam. Mështetu të jeste. Ja, kështu. Dramitin që i kse shpet është. Mirë. Kur të filloj televizori, do ullemi për të ngrënë. Mirë? Mirë, mirë. Si të duashti. Po vërtet është. Shumë e që. Si është pjekur, oma? O, speciale, fa. O, të lumëshin duar, të grua, të lumëshin duar. Shumë e kam pjekur për qiftë të dhëndri. Se duha, ba? Kja ngullim, po pritë, bërdri, se kemi gjithë natëm për para pritë. Po, duro, mor, duro. Hajde, gëzuar, dhëndër, gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Arman, gëzuar, më di. Mbyllë atë majetofon, se në shurdove. E, po, shtë bëjmë. Në pëshojmë televizorin. Ku je, regulore, gjallë, ku je? Sa që i të dëgjona, ba? E, po, ka dhe i botën e ti. Botën e ti. Kroni që kur ka dhe të rustar, më duket shumë i pjekë. Në radhë të ushtërisë, rinia e forcon bot kuptimin e saj. Ky është fakt. Po, tjetë këshu, Armandin duhet të qojmë ushtar një atë dy vjetë më për para. E, po, unë i kam aqë shtru, satari një par mesatare. Armand, mos më bëjtë ngrinë. Jo, si i formuar që je dhe atë e bënti. Baba. Mjaft, Armand. Lajka të drejtë. Qiko se përnëve në pozit me këto me një lecirat e tua. Ullu në vend. I kujtë është kujtë djallë, do thonë. I Bakijut. Hajdo, birë, gëzuar me ty. Këtë bëhesh me i zgjuar, me i pjekur. Zuar. Sonde zdua me asë një fjallë tjithur. Dua vetëm harmoni. Ashtu. Ngrejni gotët, që të gjithë. Hajde, gëzuar. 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 Gëzuar të gjithëve. Baba, si pas programit televizorit, tani ka muzikë valzimi. Na leon qëndra. Po, mirë, mërë valzoni, valzoni. Valzoni. Shikta. Shikta.
që këtu sëmë të ti? Asgjë, asgjë. Nuk po e ndjekë të mirë. Harova fare që sot ka radhë në injekcionit. U kujtova vetëm kur u pashi kaluat me kuajt. Ska gjë. Urdhëro. Gëzuar. Gëzuar. Gëzuar qofsh. Për shumë vjetë. Dasëm si vjetë. S'na erdi, Lanua. Kush e di si ka rën punën? Mos u bëni merak. Na erdi jo. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Si ungrist? Mirë mbrëma. Sna erdi qera ta, ja? Nuk erdi jo. Nuk erdi, po bëritela ma. Pa lezoj shtot? Nuk vim do të arsye pune. Gëzuar vitin e ri. Ju presim në Tiran. Lano, Klara. Klara. Në haroj. Jo, jo. E thot edhe këtu, arsye pune. Ufe, ju edhe ne zdim asgjë. I riu si veriu, s'lutron hajt. Qëra taj. Ja bëri ban papritur. Nëjë se kështu e kam bërë edhe unë. Hajde për ajerë në qoftë. Natën e mirë. Natën e mirë, si ke qenë, nëna. Shpjegon drejtoria faktin që disa ndërmarrjeve të përparuara, si për shembull Butrinti dhe 1 maji, u shmiratuar një rritje e vogël e planit prej 2 deri në 3%, kurse të tjerave 10 dhe 12%. Po, dy janë arsyet, shoku Sadik. E para, realizimi i 6-mujorit të parë të vitit kaluar në këto ndërmarrje ka qenë në shifrat për afërta. Bile më të ulta se këto që kemi miratuar ne. Dhe siç dihet, nga të gjithë planet nuk bëhen kuturu. Po bështeten pikërisht në faktin e 6-mujorit të parë. Dhe dyta, që ne na duket më e rëndësishme, është se këto ndërmarrje ka vite që janë në radhën e të përparuarve. Pra si të thuash, i kanë shtrydhur rezervat, kanë arritur afër mundësive maksimale. A nuk do të ishte më arsyeshme që ne të kërkonim rezerva, sidomos të ndërmarrjet e prapambetura? Do me thënë po hedh barën nga Samari yt në timin, shokullano? Shoku Sadik duhet i kontrollosh shpejt e veta. E nuk jemi në hang këtu. Miro djalë, mirë të nxehse, mua mi din huqet këtu. Me pyetjen tënde, mua më duket se ti do në t'i bësh bisht përgjigjes. Çka po e them copë? Mua nuk më duket e drejt kjo që keni bërë. Që plani bazohet e 6-mujori vitit në pashëm, këtë e din të gjithë. Po dim edhe diçka tjetër, ama. Dim se ka disa manifestin që e mbajnë realizimin e këtyre 6 muajve aty ku ju duhet. Edhe në fund vitit i lëshojnë të gjitha baterit. Na hapi bungi. Letë shprehet. Nëse kjo punë s'më duket e drejt, ajo tjetra që thatë ju se i përparuari pas ka shfrytzuar të gjitha rezervat, më duket gabim. E nga slafin këtu, a ka mundësi Baki Branica? Më falë Baki, ndërmarja Butrindi desha të them. Qartë, qartë. Edhe në këto kushtet të mbaj një plan më të madhë. Unë jam i bindur se po. Le pasaj po t'i futeshit ju ekonomistët në qilizme të thellë për tërë kapacitetin prodhues të tyre. Mirë po këto ju nuk i bëni. Nuk doni t'u hapni telashe as vetes as atyre. Dhe vjen puna pasaj që barën e atlarëve u angarkoni gomarëve. Ja një vetë mburri originale. Nuk është rasti për të qeshme. Bëjmë 10 minuta pushim, pas të vazhdojmë diskutimin. Thank you.
E kishte zhveshur dhe ndre shpatën sot. Pra ndaj e kanë varur atë këmbar gjithë atë tonë. E vështirë. Shuku Niko, urdhëra. Tu apo rësëlim kafen? Jo, be qiru thuaj shokët din pak në zyrën tim. Kështu. Nërsa ju. Moj, po kafe apo lëngë shtë një është bëni këtu? Na habi pungi. Do të kaloj edhe kjo, mos u shqetëso. Si mos shqetësojnë? 3% rritje e plani janë 300 ditë me të lashe. Nuk ka arsye pse të rritin. Planet kanë galuar në kolegjum, janë miratuar. Kjo po? Shogullano, më falni. Po? E fejuara, më lejmëroj në telefon se me tre në orës 5 ju vjen vllaj. A, faleminderit. Skallë. Po. Bisedoj më vonë. Po. Miru pafsh. Ha? Sikur e kemi shkelur ca, apo jo, Shogullano? Ndaj gabimi vogël edhe mund na ketë shpëtuar, po. Në të rësi jemi brënda kërkesave të komisionit planit. Lëre dosin, kur thashe kemi shkelur nuk preshtova as vetëm. Ta themi hapur vredet e Sadikut që ndrojnë 1-1. Ju mi keni argumentuar ndryshe këto shifra. Keni thënë se nga këto ndërmarrje nuk kemi ç'kërkojmë më. Unë besova përvojës e kapacitetit tënd ndaj mbrojtjes kolegjum. E mos na vini këto pozita ta marrë mirë. Kujt i duhet kjo? Më falni shoku Niko, na lejoni dalim vetë nga situata se nuk është kaq e vështirë sa duket. Jemi brenda të gjitha kritereve. Kriteret njerëzit e bëjnë, nuk janë tabu. Po ju shokët e tjerë s'mendim keni pat. Dakord keni qenë? Ç'është e vërteta vera ka qenë kundër. Po, ajo nisej nga mendimi që ndërmarrjet e përparuara duhen ngarkuar me shtesë më të madhe plani, pikërisht sepse janë të përparuara. Nuk jemi as naive sa të nisem vetëm nga emri apo nga fama, shoku drejtor. Nuk thash jeni naive. Përkundërzi jeni një ekonomist e re me shumë perspektivë dhe unë kam thënë kudo mendimin tim. Gjë që s'u pengoi ta hidhni të poshtë studimin tim të një muaji brenda 1 minute. Me logjikë dhe me shifra vera. Unë jam i bindur dhe mund të argumentoj çdo gjë shoku Niko, po. Ka një rrethan që më step dhe më bën të pranoj më shumë vërejtje nga sa e meritoj. Ç'është kjo rrethan? Po. Fakti që një nga drejtorët është vjeri im. E dikush mund të mendojë që kemi të bëjmë me favorizime, familiaritete dhe ti po të jesh i bindur mbaju pa frikë. Dhe ke më shumë besim te njerëzit. Shkoj. Si thua e hodhi të lumë dhane? Lumë i thellë kë. Kisha një mbledhje të rëndësishme, prandaj... Ska gjë, shiko punën ti. Në më mua. Është e rëndë se ka ca mollë goldët. Nga shpia si janë? Mirë të gjë. Ti si ke gjë. Kamarierët e këti lokali ta sjeli në majtë hundës. Kalamalok i madhë ku të venë më parë. Më po do të dhijë tani edhe me një këmbile. Më su ankove gjë. Folja me përgjegjësin është një farefisi klarës. Urdronë. Për nëra ki skrapari, nga jo e parë mërëmshmi. Nga jo nuk ka. E di që ka dhe mos më detrotë në ngrijem prapë. Për klarën një shishe rejtë slinkë, apo jo? Po, dhe një i glinë. Ky... Peshku i skarës, qefëll është? Po. Mësë është në instavrit? Jo, jo. Dy fërgese tirane, edhe nga një biftek. Zenon si unë, apo do shishe bap në letër? Si të duash vetë atë dërbarët. Mirë, bëj shishe bap. Klara? Si jo. Në regull. Ambërsira do t'i porositi më vonë. Qi do të tërë ato gjellë? Një barkë kemi. Po edhe unë, një vlakam. E po, mirë se na erdhe. Ja gëzuar. Me trashëgime, një herë me jetë. Faleminderit. Gëzuar. Shpirti, na e deshti uroni më parë në fshat. Mirë po. Ti duhet a kishe marrë me mend që nuk vinim dot. Një natë që ajo e shkreta. Unë dola me kuaj të stacionit.
prite s'ka, gjersa u erë. Në shtëpi ishin bërë merak. Në harroj lanoj, a thosh nëna, në harroj. E si ju aroka, që do thot kjo? Mund të harroj njëri ju gjakun e ti? Do të apim për ty, për familjen tënde, edhe për nënën. Bërë mirë që e kujtove, edhe ta dirë se të do pa mas, më shumë nga të gjithë të do. E di, e di. Thonë se gishtat e dorës dhe mbi një loj. Atës e di, nëna ka në sy, lanoja ka qenë i larguar, e ka ngrënë mali për të. E di sa merak e kam që, e për hësi dërgoj do të në një lekë. Poja, ti eshe. Ju kemi blerë durata për vitin e ri, për ju, për nënën dhe për fëmit. Do t'u ajapim kur t'ikni. Faleminderit nga zemra. Po ne duam të çmallemi me ju. Do t'vim, sa më parë që t'mundemi. Ama, mbajni llafin se ju këtej që ku harroni. Ja, prap ky. Emo se nga dashuria e kemi. E po me rast. Ti flie edhe ca, oras pas ka vajtur tre. Mos ke në një halë. E po edhe pa halë nuk jam. Flifli, nesër flasë. Nënën se kemi mirë. Ajo do që të shohë nusën. Do vim sa të mërziteni. Pse do mërzitemi? Po do të mërziteni zemë. Kështu e ka kjo botë. O jo, nuk e ka është. Folë me zëtë ullit. Që nga ftohtë. Flutra qau kur e mori vesh që u vejove. Si, kusht aty? I me shoqe. Me harin që shkoj ti si kur unë plekse të samet, e? Jo, që në të lafe? Përnder, qupë më të mirë nuk gjenë anë të tonë, po. Nese i kua jo të një. Edhe nusja jote më pëlqeu, ishte serioze.
E, po, kur martohet njeriu, duhet të vërë në peshë shumë gjëra. Martesa është e ardhme e njeriu. Klara nuk është nga fisë, do si do. Ashtu? Fisë i gjërë i lidhur ngushtë me luftën. Edhe ne kemi qenë lidhur ngushtë. Kemi qenë, po, asnjë nga ne nuk pati përgjegjësi më vonë. Kurse ata janë njerëz me merita. Qofshin shnosh. Jo, rreth i familjarë është si bosht i porotat. Të lidh, të mban. Njeriu duhet të mbahet vetë. Po ndaj nga fshati kuptoni ndryshe ca gjë. E ata zamun do të martohem së shpejti. Jo, nuk është një dasëm fshati edhe aq. Do ta djegim se mërzitesh. Nuk është puna vetëm aty. Duhen edhe shpenzimet e tjera. Për dhurata, për lokalin, për veshje. Të zgjen koka kur i mendon. Sa mund të duhen? Shtë them. Shumë. Turpin e nderin bashkë i kemi. Jemi vëllezër, nuk do të lëmë të turpërohesh. E, një fjalë goje është ajo. Në fund të fundit, do shesim kalin edhe ja. Faleminderit. Ti ke zemër të gjerë. Do t'i bëj llogaritë edhe do të shkruaj. Më vonë kush e di, mbasi ju tërheqë të gjithëve në Tiranë. Jo. Nuk më duhet gjë. Do të përpiqem të dëgjoj ndonjë makinë. Shtriu dhe ca, ka ko akuma. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zenoni doli. Sho. Është mësuar në fshat. U ngrit që me natë dhe doli. Ti nuk e ndjeve flierant. Dorish gjatë? Të shua. A të mërzic me këto shërbimet të tua? Nuk kanë thohet. Ores që nge gdhijë mirë sot në duket. Ke pasur vatën përmë? Për kundrës. Ishte një natë shumë e ftohtë. Po vërtet, qëfar ke ti? Unë asgjë. Ti pse pyet? Si më fletë, si më vështronë. Si? Si kur më shikon për e rëtë parë. Do shte është edhe ashtu. Do me thënë t'i në pas ke përgjuar në rrë. Ti mendon se kjo është fjala më e përshtatshme për këtë rast? Disa gjëra tona, ti intime, familjare, ti nuk i di, edhe prandaj... Prandaj unë nuk kam të drejtë të flasë. Jo, ke, se ta kam dhënë vetë që kushet kam kjojtu shok. I le më shumë se shok. Në fshatë, ne kemi shumë malle gjelën nga babaj. Të gjitha zenuni me të ti do t'i trashëgoj. Ta një që kam nevoj. Se marë unë një pjesë të vogël, që u bëhe, mori djalli? Ha? Sa le të thua. Një loj si kur t'hegjë shkomën nga fytyra dhe t'marrësh përsëri pamjen e djeshme. Fytyra ime është ajo që ka qenë gjithmonë. Ja, për këtë nuk jam aq i bindur unë. Njeriu nuk mund të shpërfiturohet brenda një nate. Brenda një nate, jo. Por gjatë shumë ditëve dhe netëve, pak e nga pak. Derisa vjen ai moment kur nuk të njohim më. Mund të çirresh e të bërtasësh pastaj sa të duash, se asgjë s'ka ndryshuar. Se kanë fajin ziliqarët edhe intrigantët.
Shikot. Ti filozofon shumë gjërat. E kush filozofon priret të strolloj dhe gjërat më të thjeshta? E stërvolluar apo jo? E vërtet është e vërtet. Gori! E arrim bashkë. Mirë shkon me Lanon. Mirë. Pse të më shkoj mirë? Jo se... A i ka barë të randë mi shpatula. Mund të mërzitet, bëhet në vrikë. Ne jemi shok të vjetër. Që kemi, ja themi në sy njëri tjetërit. Ashtu, ashtu. Pa ma qok në barkë. Ne s'kemi njëri të afrët këtu. Shoku duhet për të mira e të këqija. Kur të do shoku të bëhet vlla, e shkuar vllajt. Zenoni thot ka bërë shumë për mua. E, si të gjithë. Si do qoftë ty të faleminderit. Përse? Që më fletë mirë për vllahën. Në harro. Edhe i thua i Lanos në kujtoj nga në njëherë. I ka me zorra do të shkreta letrë. Mirë pafshë. Të vetë me shansa jyti. Kush fle aty merë apartament me njëherë? Atëre, përse nuk e zure vetë kur i gullano jo? Dhe i kam dhënje dy tullat diku dhe i kam fështirë të ndalën tëni. Shëndet. Të paguaj. E fort. Shumë e fort. Kush? Nuk e ke lezuar? Ku ta lezoja, në gjumë? Ujtë e zi i kanë zjarë ati miku tonë. Kujtë ma? Ati mërë që ku hynë të porta, duke si kur thoshte, ha, po njëse pa hynë unë, Lanus mërë pa kuj tjetër. Jo pra pa krave, Nikol, sa ishte këtu i bëje tërë ato lajka. E, sa ashtu e kisha halin unë, se bepi një nipi tim që kam në puk, drejtorën e kuadrit ministrisë e kishte shok të ngusht, po mua me kishtu për ditë për natë. Po thuj mërë që rata i lafte mirë për nipin, do t'i them, Nikol, do t'i them, fjalë të mira gurën e torë, kështu që aji, po tani pas ka gjitur mirë, mosh ka drotë. He, gazetën. Ha, urdro, Nikol,
ke edhe për një kafe. Qerra ta, qerra ta. Nuk të kërkova aty, desha verën. Ka dalë Shokullano. Ku? Me ata shok të ekipit kryeministrisë. Mirë, ullu. Pse rjeq larkë? Afro. Këtu kam denju gjithë një. Afro, afro. E lexove? Do më zdo. Dy herë dhe me shënime. Edhe me shënime. Kuptohet. Përdej sa kritika i adresohet e drejtorisë sonë, drejtorit, pësë stua? Po ta shikosh qështi, në ana formale mund të duket sikur drejtoria ku është drejtor Shoku Llano Bleta, është në regull me artimin e planeve. Mirë po kur ju në të zbërthesh se si është ndarë kjo plan mi disë ndërmarjeve, vërën se disa janë parë me syrin e nënës, edhe disa me atat njerëkës. Fjallët e Sadik Shpuzës i një me një. Aja ka bërë të kaçamak? Aja po edhe ndonjë shok apo shoqe këtu rreth rrotull. Po këto tjerët, specialistëve të ndërgjegjshëm ju mbyllet goja me slogane se rezervat gjenden sidomos te të prapambeturit. Dhe se nuk është e udhës që i përparuari dieshëm të bjerë në pozitat e të prapambeturit. Ky paragraf sikur qëndron më vete. Do të thonë ka një karakter përgjithësues. Ato janë thënë këtu në një mbledhje të drejtorisë. Ore, mos më kujtoni kaq të trashë, mos e marr vesh nga kandal. Nga brenda kandal. Ashtu. Kuptohet. Po çfarë si ka kjo Shokullan? Rëndësika nëse janë të drejta apo jo? Si pas teje janë të drejta? Për fatë të keqë, po. Dhe është më mirë. Se që është më mirë atë e di unë. Po të jepi, beqo, jepi. Karoca ka marrë të atë pjetën dhe nuk është e vështirë të ashtysh. Nuk është fjalla aty, Shokullano. Në qosë nuk o kam prishu një njëherë. Kjo vjen se ashtu e kam natyren. Ama të zezës nuk i them do të bartë. E mërë dritë të shkurtës. Kujtoni se po të miqë një tullë të atërëzojëm. Dhe mi pim një kafe. Do ju bënd të mirë. Tani? Ja, falem derit. Mund të shkoni. Desha pak gori koroshin. Si? Mirë, falem derit. Desha të bisedo një. Kur dropëm? Ka ndodhur gjë? Për ty, sigurisht nuk ka ndodhur asgjë. Faldan, duhet ta kisha kuptuar me një herë përse ka. Ashtu? A, kjo më sqaron akoma më mirë gjërat. Nuk e prisja. Kurse si nuk e prisja. Ke të drejtë, nuk na lejohet të harrojmë hallet e shopit. Gjithsesi në këtë rast, unë kam të vështirë të t'jap në një këshillë. Kush të tha se dua këshilla? Jam i zoti ta mbaj vetë barën e halleve. Fjala e shokut nuk është kurrë e tepërt. Fjala e shokut që të do dhe të mbron. Se fjala e ati që të hapra pa shpine është talje, është hipokrizi, është pabesi. Llano jetë ronditur dhe nuk di se ç'flet. Për ndryshe ato që the do të mjaftonin mos të të fisja për tërë jetën. U prek, u prek njeriu i mirë, njeriu i drejtë, plot parime. Edhe nga se, nga një akuzë vetme. Po unë nuk kam drejt ta acarojm, të prekem, të vuaj. Natyrisht nuk e ket lehtë. Po ç'lidhje kam unë me këtë artikull? Je i sigurt që s'ka asnjë lidhje? Llano, e lëm të bisedë për në mbrëmje. Ham darkën bashkë, tani unë e kuptoj. Tani unë jam i nervozuar. Jam njëri pa logjik me cili nuk mund të bisedosh, kështu? Gabohesh. Unë kam ndërgjegjen të qërua, nuk kam shkelur asnjë rregull, asnjë parim dhe do të mbrojmë deri në fund. Po nëse ka këtu vërtet diçka për... Një, po ju presim. Erdhë. Për cilë unë jam prekur me të vërtet. Janë disa shprehje pa adres, po që nuk është e vështirë të kuptohet se të kush rrai.
Këta njerëz flasin pa pushim për parimet, mirë po nga ana tjetër mendja u shkon në kopshtin e tyre personal, në thojza kjo. Bëjnë çmos që të shtrydhin deri në pikën e fundit ato të mira materiale, edhe kjo në thojza, që kujtojnë se u takojnë për postin dhe meritat e tyre shpesh të paqëna. Duan apartamente me projekte të veçanta dhe jashtë standardeve, mobilje jashtë serie, mund të më thua si kanë vajtur vesh në gazetarit këto fjalë? Dëgjova. Unë nuk kam biseduar kurrë me ndonjë gazetar. Por mendoj se një gazetar i mirë nuk ka nevojë të bisedojë me njëri për këto gjëra. Se themi atë që është, nuk je i vetmi ti që ke patur pretendime të tilla. Njeriu mund t'i fshehë përkohësisht edhe fytyrën edhe qëllimet. Por vjen një ditë që ato dalin në dritë. Çështja është se si do ta presai këtë të vërtetë. Dhe këto mi thua ti? Ti njeriu i mirë, parimori, proletari. Ti quam si të duash. Vjen keq lan. Vjen keq për ty edhe për veten. Dikur ne kemi patur shumë ndjenja dhe mendime që ne bashkonin. Dhe mua nuk më vjen hiç mirë që ato po humbasin një nga një. Më vjen keq që nuk më ke njohur, që nuk më ke kuptuar. Nuk kërkova të ma për zemrat. Nuk erdha për këtë. E di. Ti erdhët më kërkosh llogari. Lana, nuk ka ardhur koha t'ja kërkosh të gjitha këto vetes. Mos fal marzira. Ti pa ndjekur bisedoj me ty. Ti s'kur i harroj të gjitha që thoshte për të më parmër, baba. Dhe mirë bëri. Miq nuk do në umbër. Aq më tepër tani. E shpalli fejesi? Ha. Mi, i shkoni për vizitë. Ftojeni edhe atë të vi këtu bashkë me atë vajzën e ti. I ja punoj në mënyrë të poshtë në damas. Në pse duhet i ri me donë, zemër? Nuk ka qenë ai që foli me gazetarin. Si ishte ai? Edhe sikur të ketë qenë ai, s'ka gjë. Ti tani ndodhesh në një situatë që duhet ulësh kokën. Edhe autokritika ka sekretet e saj. Dhe kryesore është që ti të duke sikur nuk je zemëruar me ata që të kritikuan. Kjo është shenjë shpirt gjerësie. Dhe atëherë autokritika quhet e besueshme dhe e plot. Nuk janë të vërteta të gjitha sa thuajnë aty. Nuk mund t'i pranoj të gjitha. Unë nuk thash se duhen pranuar të gjitha. Çka nuk duhet pranuar, ta them nesër në mëngjes, pasi ta lexoj edhe një herë artikullin. Ta zbërthejmë, pastaj përgjigjemi. Duhet ta marrim me gjakftotësi, pa e shfaqur të rënditjen. Nesër rreth orës 8 do të telefonoj. Natën e mirë. Natën. Natën e mirë. Natën e mirë. Dëgjoj, baba. Po shkoj të fletë. Ishte? Nëna ndroi jetë. Varimi nesër 15, Zenoni. Po tani.
Do të nisemi. Me trenin e parë? Tani me njëherë, bëu gati. Tani? Po dhe nesër në kohë jemi arim. Duhet t'i rroba terta, duhet t'i çorape zeza. Kam për të bërë gjitha ato përgatitje. Po nesër mund gjejmë edhe ndonjë makinë. Po dhe ti ke takim me baban apo harove? Ku ndodhi tani? O zeno, moj motër, nuk e penu se ne vogële, nuk e kishe parë kure. A zeno, moj motër, Nëna, me si priste të njifte? Të roj vetëm sa të shodhe nusën e lanës, thoshte. Po ne... Ja, lanëja ka qënë vazhdimisht i prekupuar. Te tyrat e ti. Kështu që... Është e vërtetë që do ta sjellin këtu në fshat? Nuk e besoj. Kush ta tha? Dëgjova. Budalloqi. Nuk i vet njeriu si u bën një kritik në gazetë ora. Ka kritikë, kritik. Rria dule për kokë tënde mos na fol marzira tash. Është keq që ka sikur ta sjellin prap. Kjo baltë ka rritur. Ko të flisni. Jetë ke pat keqën e djalë. Iku nga fshati dhe hodhi gurin. U ndasi e delje nga tufë. Të vjen e keqja nga kjo xha pako. Kush vuan për këtë? Vuan djalë, vuan. Duhet ta provosh vetë, që ta dish. Po ndahemi sot nga nëna jonë e dashur, nga e shtrenjta Zeliha. Nga kjo nën që ka mbajtur derën hapur ditë e natë, që ka pritur e ka përcjell partizanët, që rriti fëmijët e saj me thërime duke u bërë vetë grua e vetë burrë, që ka qenë e shkuar dhe e dashur me të gjithë, prandaj gëzonte respektin e gjithë fshatit ton duke lënë kujtim të paharruar. Qofti përjetshëm kujtimi i saj. Si të doj, babaj. Tani i takon Gjagjalanos në vijë më shpesh o gimi. A i këtu i ka gjithë njerëzit. Ka varrin e nënës.
Do të vi. Po edhe ti, Eja. Sigur Azilia. Unë të shtroj për të Miranda. Mirë jeni? Mirë. Mua më dhimte pa koka dhe lënë e doli për aspirina. Të shkuara. Ato kariket, mund t'i mbajmë dhe disa ditë? Sigurisht. Mirëmbrëma, Lano. Mirëmbrëma. Mirë u ngryshët. A, mirëmbrëma. Mirë jeni të gjithë. Mirë. Klara, mirë? Mirë, mirë. E, po, mirë. Për ku kështu të zërë? Jo, do latë marë pakar. Po, ne po vinim për ju. Ashtu po urdroni. Gjitur ju, ne po shkojmë të pimë nga një ekspres. Mirë. Hajde, Lili. Pamje dëshpruar të regon se përjeton shumë me psikozën e fajtet të ndëshkimit. Nuk ka asë një arsye. Çdo gjë po shkon si pas parashikimeve tona. Një një njohur i Ullanos. Urdroni, ulloni.
Jo, arsim për të mirë. Klara jo nuk arriti ta njoj Vjerën. Nas në dasëm nuk mundi të vidot. Ajo ishte vazhdimisht e smalë, nuk mund të ulltonte. Kur nuk e nje e ke më të lehtë. Dhe të kuptohet. Unë nuk e di si ndodh me të tjerat, por kisha bindjen se do të desha shumë. Në Milano ndonim të hiqnim nga fshati, mirë po ja, fati. S'ke që bënë, i ka jeta këto. Klara, ti kërën pakën? Ja, fare pak. Karen po duket më mirëm. Shumë më mirë. Jam lodhur. Kemi patur shumë vizita. Lanoja ka shumë miqë. E dim. Po si. Dhe qështë me abiqme, kanë sy e faqe dhe vinë ca nga të intrigantët që Lanoja nuk do t'i shumë e sy. Unë nuk i njotë i gjithë, por pas i dalin, Lanoja më thotë ja, kjo është njëri nga ta që mu qepën. Sa gjak fëtot i thua këto fjali, them unë, po nuk unë baj natë, thotë. Êshtë i gjerë, Lanoja. Shumë gjerë. E bën që i me në tra. Pris një kushe dishtë do të ndoste, po ka kush i gjykon këto qështje. Ashtu është, ashtu. E po, do në falësh. Për të mira ju arqë. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. E janë i prapë. Do vim pa tjetë. Grini. Porini dhe pak, Lanoja tani kthehet. Na presin ti ku. Lanoja kishte ditë që u priste. Për këtë rast ne do të vinim. Pse vetëm për këtë rast? Ju keni qenë shok të ngushtë, keni qenë miq. Vërtet kemi qenë. Se janë disa që pak ti shkas këmba njeriu dhe e mohojnë. Më vjen keq që nuk keni kuptuar asgjë nga kjo që ndodhi. Sinqerisht më vjen keq. Edhe mos mendeni se ne patëm të lehtë të vinim. Edhe nuk ndodhemi këtu se jemi fajtor, po e që kështu mendoam se ishte më mirë. Prandaj ta erdhëm. Mos më keqë kuptoni, unë nuk e kisha për ju. Lanos do t'i di shumë keqë sot akuat. A ju kujton për ditë me besomi. Unë nuk shkel më në këtë shtëpi. Dhe nuk e kuptoj se si na sollë. Jo, jo, bëm mirë që erdhëm. Tani më tepër se kurrë ata kanë nevojë për njerëz. Si që shikon, fjale është për një vërejti. Ose shumë të përnoj lëvizje paralele. Shpesh këto lëvizje dalin për më mirë. Të një kësë ka asë një rëndësi. Si s'ka rëndësi? Kjo është kryesoria. Pikërisht tani gjithë dhe gjithë duhet menduar, duhet matur dhe peshuar mirë. A të përbë. Po më parë më duhet i zgjidhë gjërat me vetën time. Dhe kjo gjithë do kohë. Heshtje, qëtësi. Ajo që ndodhi më ka kushtuar shumë. Kam umbër besimin vetë vete dhe nuk di nëse do t'a gjejdo të më. I lutem, mos nërhyni më në jetën time. Kush ishte? Të pyet, a erdhi njëri?